كالشمس حين تذيب ظلمة ليلنا ويموت في شفق الصباح تجاهه. كالشمس حين تذيب ظلمة ليلنا ويموت في شفق الصباح تجاهه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. فلندرويم الله سبحانه وتعالى ودرغويم صلوات والسلام بمحمد عليه السلام بفاميليا نتي تندرشمة بشوكت تي فسنك ذن بجيث عطا چه پاسوين روغو نتيرة درين ديتن جيكيمت. Lezër të ndershëm, vazhdojmë me derset që i mbajmë në lidhje me jetë përshkrimin e pejgamberit alayhis salam apo në lidhje me sirën e Muhamedit alayhis salam. Sot, inshallahu ta'ala, do të flasim në lidhje me një mrekulli me të cilën Allahu i lartësuar e nderoi këtë pejgamber dhe e cila është veçori e këtij pejgamberi. Do të flasim për Isra'n dhe Mirajin. Isra'ja dhe Miraxhi, udhëtimi i pejgamberit alayhis salam prej në Mesxhidul Haram, prej në Kabe deri në Mesxhidul Aqsa dhe pastaj ngritja atje pra prej Mesxhidul Aqsa për në qiejt në 7 kat qiell dhe takimi me Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo thom nuk i ka ndodhur asnjë pejgamberi tjetër para Muhamedit alayhis salam. Është veçori me të cilën veçohet Muhamedi alayhis salatu wassalam. Ai i cili e lexon sirën deri në këtë vend e shef se ka fundi pejgamberi alayhis salam është provuar me telashe të mëdha. Vdiq Ebu Talibi xhaxhaj i tij i cili e mbronte prej sprovave që i kishte me mushrikët. Pastaj vdiq gruaja e tij e cila e ndihmonte pa dyshim dhe jepte kurajo Khadijja radiallahu anha. Pastaj shkoi në Taif si që përmendëm më herët edhe atje u refuzua. Dhe kur u kthye në Mekë u desht që të hi në mbrojtje në një mushrikit për të kthyer në Mekë. Krejt kjo pra ndikoj që pejgamberi alayhis salam paksa të mërzitet. Andaj edhe ky vit quhet viti i pikëllimit. Andaj në këtë rast Allahu i lartësuar për t'i treguar se nuk e ka haruar dhe se ai do të ngadhnjej e nderoi me Isra'n dhe Mirajin. Pra e morë më afër vetës, e ngriti mbi 7 katë qiej, e takoi me pejgamberët e tjerë dhe i dha pra këtë mucize me të cilën veçohet ai. Thot Allahu i lartësuar në lidhje me këtë: Subhana alladhi asra bi abdihi leylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Thot Allahu i lartësuar është ai i cili e dërgoi robin e tij gjatë natës prej al-masjid al-haram deri në al-masjid al-aqsa, rreth të cilit ne thot kemi lëshuar begati dhe bereqet. Pra, është për qëllim krahina e Shamit, siç e kemi përmendur. Linuri e humin ajatina që t'ja tregojmë disa prej argumenteve tona, innehu huwas samiu al-basir, me të vërtet Allahu shikon dhe dëgjon çdo gjë. Dhe në këtë ajet kuranor nga surja Isra, Allahu i lartësuar e përmend direkt Isra'n. Isra është udhëtimi prej në Mekë, pra udhëtimin tokë, prej në Mekë deri në Jerusalem. Ndërsa Miraxh është ngritja në qiell prej Jerusalemit. Dhe sa i përket Miraxhit, përmendet dhe transmetohet nga Buhariu dhe Muslimi, të cilët e transmetojnë këtë hadith të gjatë nga Enes ibn Maliku radiallahu anhu, i cili e transmeton nga Malik ibn Sa'sa radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në natën e Isra's dhe Miraxhit thot: erdh Gjibrili alaihi salam, erdh të unë, thot, pastaj ma qau gjoksin mes dhe e nxjor zemrën time dhe e lau me një ujë të pastër dhe me një enë e cila ishte mbushur me ujë të pastër.
Dhe kjo pa dyshim se është pregaditje për pejgamberin alejhiselam, sepse do të ngrihet nëpër qiell, pra është që krijimtaria e tij të ndryshojë prej njerëzve të tjerë në këtë rast, sepse do të ngrihet mbi 7 katë qiell. Andaj për ta përballuar këtë, e cila pa dyshim se ka qenë me një shpejtësi shumë të madhe, është desht pra që të ndërhyj Gjibrili alejhiselam me një kushtimisht, nëse mund ta quajmë, operacion kirurgjikal pra. Pastaj thot, e soli burakun, atë kafshën me të cilën udhtova, e cila ishte një kafshë e bardhë. Dhe pa dyshim se kjo është një krijesë të cilën ne nuk e kemi parë, pra është krijesë e veçantë, e cila udhton Allahu alem çfarë shpejtësie, sepse mbrenda një nate është kryer krejt ky udhtim dhe janë vizituar krejt këto vende nga ana e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Pastaj thot, pasi shkum në Mesxhidul Aqsa, u ngritëm në qiellin e parë, në qiellin e dunjas, i cili është ky qiell të cilin e shohim ne i rrethuar me yje. Ky qiell pra, i cili është i rrethuar me yje dhe i zbukuruar me yje, është qielli i dunjas apo qielli i parë. Derisa thot arritëm në skaj të tij apo në majë të tij, atje thot e takova Ademin alayhis salam dhe më tha Gjibrili, ky është babai yt Ademi alayhis salam. Atëherë thot i dhash selam, ai ma ktheu dhe më tha merhaban, mirë se vjen, o bir i mirë dhe o pejgamber i mirë. Pastaj thot u ngritëm në qiellin e dytë. Aty na pritën disa melek, një ashtu sikur se në qiellin e parë, të cilët na dhan leje për të vazhduar dhe thot më përshëndetën me përshëndetjet më të mira. Dhe kur arritëm në skaj të qiellit të dytë, e takuam Jahjen dhe Isën alayhimus salam, të cilët po ashtu thot më përshëndetën. Pastaj e njëjta vazhdon në qiellin e tretë, ku e takon Muhamedi alayhis salam Jusufin alayhis salam. Pastaj vazhdon ngritet në qiellin e katërt, ku e takon Idrisin alayhis salam. Pastaj ngritet në qiellin e pestë, ku e takon Harunin alayhis salam. Pastaj ngritet në qiellin e gjashtë, ku e takon Musaun alayhis salam, dhe i cili e përshëndet. Dhe pasi largohet pejgamberi alayhis salam për të shku, Musa alayhis salam fillon të qaj. Atëherë pyetën thot dhe i thamë pse qanë? Thot Musa a.s. qaj, thot sepse një pejgamber që ka ardhur pas meje do të hyjë në xhenet më shumë prej umetit të ti se sa që kanë hyrë prej umetit tim. Pra qante nga mëshira dhe nga mërzia për umetin e vetë, të cilët do të jenë më pak në xhenet se sa umeti Muhamedit a.s. Në qiellin e 7 e takon Ibrahimin alayhis salam, i cili e përshëndet dhe kështu vazhdon thot derisa u ngritëm tek Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha e përshkruan pejgamberi alayhis salam si një pemë shumë e madhe dhe e cila konsiderohet pra vendi ku krijesat nuk kanë të drejtë që të shkojnë më tutje, që të vazhdojnë më tutje pra. E as Gjibrili alayhis salam, askush për krijesave nuk e tejkalon këtë kufi, pra. Ai konsiderohet kufi gjitha krijesave përveç pejgamberit alayhis salam, i cili e kalon edhe këtë dhe pastaj i shfaqet një dritë e fuqishme, siç e përshkruan pejgamberi alayhis salam, një dritë e fuqishme dhe e urdhëron Allahu subhanahu wa taala direkt me 50 kohë namaz. Në fillim pra, Allahu i lartësuar ja bën obligim 50 kohë të namazit. Dhe pejgamberi alayhis salam e pranon këtë dhe duke u kthyer tek qiellit të tjerë, tek qielli i 6, Musa alayhis salam e pyet dhe i thot si kalove, i thot kështu më është obliguar që të fali 50 kohë namaz. I thot Musa a.s. i thot kthehu dhe lutë e Zotin tënd që të t'i lehtësoj, sepse i thot unë kam përvojë me popullin, me popujt, me thirrjen, me obligimet që kanë pra. Unë kam përvojë dhe e di se nuk zorësh që
të të respektojnë 50 kohë namaz. Rënd është, sepse thot unë jam sprovuar me Benu Israilet me gjera më të leta se kjo, mirë po shumë prej tyre pra e kishin rënd që të respektojnë. Dhe kjo ishte një këshill prej Musaut alayhis salam. Atëherë kthehet pejgamberi alayhis salam disa herë derisa arrin numri i namazeve të obliguara në 5 namaze. Kur arrin numri i namazeve në 5, Musa alayhis salam i thot shko edhe një herë, lute edhe më shumë që ti zvogloj pra, sepse thot edhe 5 ndoshta do të jenë shumë. Ndoshta do të jenë shumë për umetin tënd. Mirë po, pejgamberi a.s. thot, unë e turprohem më që ta lusë Allahun subhanahu wa taala, sepse shkova disa herë, unë turprohem më. Atëherë, Allahu i lartësuar thot, e mdejtu feridati o khafiftu an ibadi, thot, kaq do tjetë obligimi im dhe më të vërtet, unë u a kam lehtësuar robërve të mi. Pra, kjo ishte... Apo kjo ishte hadithi më i gjatë që e përshkruan këtë udhtim. Dhe përveç nderit që ja ka bërë Allahu i lartësuar pejgamberit a.s. këtë rast edhe tregohet vlera e namazit. Sa që Allahu i lartësuar në fillim kërkoi që të falen 50 kohë të namazit. Kjo tregon dashurinë që e ka Allahu i lartësuar për këtë lloj të ibadetit. Mirë po pa dyshim se Allahu subhanahu wa taala ka ditë se Musa i do ta bëj këtë kërkesë, do t'ja jep këtë këshill Muhamedit alayhis salam dhe e ka ditë se do ta zvogloj numrin e namazeve të obliguara. Mirë po për ta treguar vlerën që e ka namazi, pra e ka potencuar këtë në fillim. Mirë po pastaj siç përmendet 5 kohë, këto 5 kohë të namazit do të jenë sa 50, i thot Allahu subhanahu wa taala, këto 5 kohë do të jenë sa 50 për umetin tënd. Pra, në shpërblim do të kenë shpërblimin e 50 kohëve të namazit. Në Musnedin e Imam Ahmedit rahimahullah përmendet nga Ibn Abbasi radiallahu anhu se pejgamberi alayhis salam kur u kthye prej Isras u tregoj njerëzve pra, u tregoj njerëzve se çka kishte ndodhur. Mirë po kjo u prit me befasi prej mushrikve. Pra mendoni në atë kohë të ti thuash dikujt ka muthuar, ndoshta një sipërfaqe më shumë se 1000 kilometra, 1300-400 apo 500 kilometra ka muthuar në brenda një nate. Tash në kohën tonë kjo nuk është habi, sepse me teknologji ka mjete fluturake që dërgojnë dhe të kthejnë mbrenda një nate. Mirë po për atë kohë kjo ishte një lajm i rond, pra i vështirë për të pranuar për mushrikët. Andaj edhe i thanë na trego se si dukej, sepse na kemi këtu njerëz që e din, kanë qenë në advent, andaj na trego dhe na përshkruaj se si dukej Mesxhidul Aksaja, Jerusalemi e kështu me radhë. Atëherë thot pejgamberi a.s. fillova që t'ja përshkruaj prej memorjes, pra prej asaj që mbaja në mend. Pastaj disa detaje të vogla që më pyetën thot filluan që të më përzihen. Në atë moment thot erdh Xhibrili dhe më solli Mesxhidul Aksan para syve të mi. Sikur e shihja thot para syve komplet Mesxhidul Aksan dhe përshkruaja çdo detaj të imët që ata më pyetnin. Kjo pra nga një anë është sprovë rënd për ata për të besuar, mirë po nga ana tjetër është mrekulli, sepse ata e dinin se pejgamberi alayhis salam më herët s'ka qenë në advent. Andaj kur a përshkruaj ti, kjo tregon se me të vërtet kjo ishte një mrekulli prej Allahut subhanahu wa taala për të. Disa prej muslimanve që kishin besim të dobët, pra që sapo kishin hyrë në fe dhe kishin besimin e dobët, u sprovuan nga kjo dhe sikur disi u larguan prej besimit. Dhe disa prej tyre shkuan tek Ebu Bekri radiallahu anhu. Disa prej mushrikve pra shkruan tek Ebu Bekri radiallahu anhu.
Dhe i than, apo e ndëgjon këtë shokun tënë se çka është duke thonë, po thotë se ka udhëtu prej në Mekë deri në Jerusalem, mbrenda një nate. I tha, e Bubekri ju tha atyre, i tha, a është e vërtet se me të vërtet kështu thot, shoku im apo Muhamedi a.s. i than, po, me të vërtet kështu thot. Atëherë e Bubekri tha, nëse thot a i ashtu, atëherë kjo është e vërtet. Nëse thot, pra dhe spat asë një farë më dyshje apo luhatje në vend. Po tha, nëse me të vërtet e thot këtë u kry puna, kjo është e vërtet. I than atëherë, po pse po e pranon çka shpejt pra, çka lehtë. Dhe këtu potencohet mendja e Bubekrit radiallahu anhu, i cili tha, sa unë po i besoj diçka që është më e madhe se kjo, kjo është shumë e thjesht. Kjo është shumë e thjesht për atë që beson se ekziston një Zot që e kontrollon gjithësinë. Kjo është shumë e thjesht, sepse nëse don Zoti pra e bën këtë. Mirë po thot unë po i besoj diçka që është mbi këtë, pra diçka më e madhe se kjo, e po i besoj se po i vjen vahji shpallja prej në qiell për çdo natë. Unë po i besoj se po i vjen shpallja, po i zbret libri për çdo natë, e si mos ti besoj se Allahu e ngriti kur deshti ai me fuqinë dhe madhërinë e tij. Andaj në këtë çast Ebu Bekri radiallahu anhu u quajt es-Siddiq, apo i vërteti, apo ai i cili e ka besimin shumë të fort. Dhe kur ta shikosh pra në shikim të parë për atë i cili nuk e analizon çështjen dhe nuk e ka diturinë dhe besimin e mjaftueshëm, kjo është pak si e çuditshme dhe e habitshme. Mirë po, për besimtarin e vërtet i cili beson se Allahu subhanahu wa taala i ka krijuar të gjitha këto krijesa të mëdha, krijimi të cilave është edhe më i çuditshëm për mendjen e njerëzve dhe edhe më i paarritshëm, pra atëherë kjo është diçka shumë e lehtë për Allahun subhanahu wa taala. E sidomos kjo pjesa pra prej në Mekë deri në Jerusalem në kohën tonë është diçka që nuk bën as të kundërshtohet pra. Nëse në këtë kohë njeriu nëpërmjet mjeteve të tij, nëpërmjet atyre që ai vet i ka bërë me duart e veta, po arrin që të shkojë prej këtë largësi pra prej në Mekë deri në Jerusalem brenda një nate, atëherë çka mund të themi për Allahun subhanahu wa taala, i cili krijon krijesa që janë shumë më të fuqishme dhe më të shpejta se sa prodhimi i vet njerëzit pra. Andaj kjo është diçka që besimtari në Allahun subhanahu wa taala e ka shumë të lehtë që ta pranojë si një mrekulli për Muhamedin alayhis salam. Kjo është pra në pikat shkurtra tregimin lidhje me Isra'n dhe Mirajin. Tash si zakonisht do t'i përmendim disa dobi më të rëndësishme që i kanë potencuar dietarët pra. E para është se ndodhia kur ka ndodhë Isra'i dhe Mirajji, dietarët nuk e kanë caktuar pra. Faktikisht nuk është transmituar ndonjë transmetim që e tregon një gjë të tillë. Mirë po, kjo ka urtësi pra. Mos transmetimi i datës kur ka ndodhë ka urtësi, sepse kjo tregon se nuk duhet veçohet kjo natë me një lloj ibadeti të veçantë. Se sikur të ishte një natë që duhet veçohet me ibadet të veçantë, atëherë pejgamberi alayhis salam do ta tregonte, siç e ka treguar pra natën e Kadrit, spaku e ka caktuar 10 ditët e fundit të Ramazanit që besimtari ta kërkoj në të gjitha netët faktikisht e fundit të Ramazanit. Andaj kjo është prej argumenteve më të mëdha se kjo natë nuk duhet të veçohet me ndonjë ibadet të veçantë. Kastalani transmeton nga Sheikh Ebi Umame ibn Nekash, i cili ka thonë, sa i përket Lejletul Isra, natës së Isras, nuk ka ardhë thot as një argument, as sahih e as daif, që të regon se duhet të veqohet me adhurim. Thot nuk ka transmitim as nga pejgamberi alayhis salam e as nga shokët e ti.
Dobija e dytë që e përmendin dietarët në këtë rast është se natë kjo Israja, nata Israës nuk është një mrekulli e veçantë, po në këtë natë ka ndodhur me qindra e qindra mrekulli për pejgamberin alayhis salam. Dhe prej tyre është se Allahu subhanahu wa taala i amundsoi që të kontaktojë me shpirtrat e pejgamberëve. Bisedën që e përmendëm më herët në mes të pejgamberit alayhis salam dhe pejgamberëve tjerë dhe sidomos në mes të Muhamedit alayhis salam dhe Musait alayhis salam, kjo ka ndodhur siç thot Shekhul Islam Ibn Temia, thot shpirtrat e pejgamberëve Allahu subhanahu wa taala i amundsoi që të sheh dhe të kontaktojë me ata. E jo se Allahu i ringjalli pejgamberët special pra për këtë, sepse nuk ka ringjallje para kiametit. Mirë po, shpirtrat e pejgamberëve, të cilët ishin të ngritur pra në këto qiej, Allahu subhanahu wa taala ja mundsoi Muhamedit alayhis salam që t'i sheh dhe të kontaktojë me to. Dobija tjetër që e përmendin dietarët është se urtësia, sepse pejgamberi alayhis salam spari prej në Mekë ka shkuar në Jerusalem. E pastaj prej Jerusalemit është ngritur për në qiell. Allahu subhanahu wa taala kishte mundësi që ta ngrit më një herë për në qiell, prej në Mekë. Mirë po jo, kjo ishte që mushrikët e Mekës të kenë një argument plus, pra kundër mohimit të tyre. Sepse këtë ata e dinin këtë udhtim. Në qiell ata s'kinin se si ta polemizojnë çështjen e ngritjes në qiell, nuk kishin se si ta polemizojnë. Sepse nuk kishin shkuar në qiell asnjëherë. Ndoshta të kishe qenë tash ndonjëri prej astronautave do të bënte ndonjë pyetje, Allahu alem atje nalt se si duket toka prej atje apo ndonjë pyetje ngjashme. Mirë po, në atë kohë nuk kishte arritur njeriu që të ngritet, pra që të ngritet dhe del jashtë atmosferës së tokës. Andaj prej urtësisë së Allahut ishte që ta dërgoi në një vend ku njerëzit kishin arritur aty. Që kur ata t'ja bëjnë testin se a ka shkuar me të vërtet në atë vend, pejgamberi alayhis salam t'ja jep përgjigjen dhe kjo të jetë argument kundër mohimit të tyre, që mohimi i tyre të jetë i pavlerë dhe mos të kenë ku të kapen ata faktikisht në mohimin e tyre që ja bëjnë pejgamberit alayhis salam. Kjo ishte dobija e parë që e përmendin këtë rast dietarët, pra në lidhje me sepse ka shku prej në Mekë në Jerusalem para se të ngritet në qiell. Ndërsa dobija e dytë është për ta treguar, thonë se kjo ka ndodhur për ta treguar vlerën e Mesxhidul Aqsas, për ta treguar vlerën që e ka kjo xhami, pra në fen islame dhe ky vend Jerusalemi dhe Shamin përgjithësi në lidhje me Islamin dhe muslimanët. Dobija tjetër që e përmendin dietarët është se kur u ngrit pejgamberi alayhis salam në qiell, banorët e qiellit e përshëndetën, pra e mikprit, faktikisht e pritën me mirëseardhje dhe me fjalë të mira dhe me përgëzime, pra e pritën pejgamberin alayhis salam. Dhe këtë e përmendin dietarët si argument se si duhet të jetë pra mikpritja e besimtarve. Që kur t'i vi një mik apo një musafir apo një i afërt, qoftë prej familjes apo prej miqve të tij, pra duhet ta presin me fytyrë të qelë, me mirëseardhje, me fjalë të mira e kështu me radhë. Dobija tjetër që e përmendin dietarët është mirësia që e ka Musai alayhis salam ndaj umetit të Muhamedit alayhis salam. Mirësia pra që ja bëri Musai alayhis salam, këshilla që ja dha umetit të Muhamedit alayhis salam, duke u bërë sebeb që prej 50 kohë namazeve Allahu subhanahu wa taala t'ja obligoj vetëm 5 kohë të namazeve. Dhe pa dyshim se kjo është një lehtësi e madhe, pra një lehtësim i madh prej Allahut subhanahu wa taala, për të cilën e bëri sebeb
Musain a.s. Dobija 10 dhe që është e rëndësishme, pra që e përmendin djetarët ka të bëj me akiden apo me tauhidin në Allahun subhanahu wa ta'ala. Sepse disa prej mushrikve janë argumentuar me rastin dhe bisedën mes Musait a.s. dhe Peamberit a.s. dhe kërkesën prej Musait a.s. nga Muhamedi a.s. që prej 50 kohët ja bëj 5 kohët të namazit. Disa prej mushrikve janë argumentuar me këtë për të thonë se njeriu ka dobi prej të vdekurve apo prej atyre që janë në varë. Pse thonë sepse Muhamedi a.s. pat dobi prej Musait a.s. Mirë po kjo argument është, nuk është argument për dy arsye pra. Arsye e parë është se ngritja për Peygamberit a.s. dhe kontaktimi me Musain a.s. ishte mrekulli që i ka ndodhë një Peygamberit. Dhe kontakti ishte direkt me shpirtin e Musaut, i cili ju mundësua Peygamberit a.s. që ta shehë në formën e ti dhe që të kontaktoj me të. Gjë e cila nuk ndodhë kur njeri u shkon të varet, nuk kontakton me shpirtin që është të vdekurit dhe i vdekurit nuk i këthem përgjigje. Dhe kjo është një mrekulli që njerëzit tjerë nuk kanë mundësi që ta kërkojnë, sepse mrekulli të ipen vetëm pejgamberve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe arsyeja e dytë është se dobia që e pat Muhamedi a.s. prej Musait a.s. ishte dobi reale, dobi që e pa në shqisat e ti, pra kontaktoj me Musain, ja tha fjalet, a i ja ktheu bisedën e kështu me radhë, ishte dobi pra konkrete, e jo dobi e paramenduar si që janë ata që shkojnë të varet pra, ata faktikisht paramendojnë se ndodhë diçka e tilë, mirë po realitet nuk ndodhë, sepse si kur të ishte me dëvërtet ashtu, atër do të bënin shokët e Peygamberit a.s. dhe do të ishin të parët që do të praktikonin një gjë të tillë. Dhe po ashtu, Peygamberi a.s. nuk shkoi të vari i Musait. Nëse e pranojmë se ka ndodhë kështu, atër i themi ngrituni edhe ju në qiellin e gjashtë, ashtu si që ngrit Muhamedi a.s. dhe kontaktoni atje me shpirtin e Musait, sepse këtu s'ka argument se të gvari i ti. Po argumenti thot në qiellin e gjashtë, gjë që po dishim nuk ka mundësi të ndodhë për dikën tjetër pos Muhamedit a.s. Një dobi tjetër që e kanë përmendur dietarët është se Allah subhanahu wa taala në këtë rast ia bëri obligim Muhamedit a.s. namazin. Thot Sheikh Muhammed ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah thot analizoje thot se si Allah subhanahu wa taala e caktoi këtë natë për t'ia bërë obligim Muhamedit a.s. namazin. Dhe shikoje thot vlerën e madhe që e ka në këtë rast namazi prej katër aspekteve pra. Aspekti i parë thot se namazi u bë obligim për Peygamberit a.s. pa ndërmjetësues. Direkt Allahu ja bëri obligim Muhamedit a.s. namazin. Gjë e cila nuk ka ndodhë me asnjë obligim tjetër. Gjitha obligimet tjera Gjibril a.s. vinte dhe i thoshte këtë e kjo obligim për Allahut subhanahu wa taala, përveç namazit të cilin Allahu i lartësuar ja bëri obligim vet pra direkt Muhamedit a.s. Aspekti i dytë thot se namazi është bërë obligim në këtë natë kur ka ndodhur pra mucjizja, një ndër mucjizet më të mëdha të Peygamberit a.s. dhe cila ishte një ndër natët më të rëndësishme në jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Aspekti i tretë që potencon vlerën e namazit në këtë rast është se namazi u bë obligim thot në një vend të lartë ku nuk ka arritur asnjë njerëz tjetër.
që tregon vlerën e namazit, sepse u ngrit pejgamberi a.s. jo vetëm në një vend ku s'kishte arritur asnjëri prej njerëzve, po asnjëri prej krijesave nuk kishte arritur në atë vend, pra në aq afërsi me krijuesin subhanahu wa ta'ala. Dhe aspekti 4 dhe i fundit thot që e tregon vlerën e namazit është se në fillim u bën obligim 50 namaze. Dhe kjo e tregon vlerën që e ka namazi. Dhe dashurinë që e ka Allahu subhanahu wa ta'ala për këtë ibadet. Sa që kërkoi prej robëve që 50 herë brenda ditës ti drejtohen ati i pra në fillim me këtë ibadet apo me namazin. Dhe krejt kjo e tregon veçantin që e ka namazi pra prej ibadeteve të tjera. Prej ibadeteve të tjera. Dobija tjetër që e përmendin dietarët pra, kanë gjelur edhe disa para se ta përfundojmë, është fjala e Musait, une i kam sprovuar njerëzit, une jam provuar me njerëzit. Kjo tregon se ai i cili ka përvojë me njerëzit nuk është si ai i cili nuk ka përvojë me njerëzit. Andaj Musa alayhis salam këtë rast kishte pak më shumë përvojë se Muhamedi alayhis salam, të cilit tash sa filluan që t'i vinë obligimet pra. Andaj Musa alayhis salam e këshilloi, i tha: "Lute, sepse dinte se lutja e pejgamberëve nuk kthehet pra prej Allahut subhanahu wa taala." I tha: "Lute Allahun subhanahu wa taala që t'ja lehtësoj pak umetit tënd, sepse tha unë e kam provuar këtë dhe e kam ditë se kjo është shumë, sepse padyshim se namazi ka qenë obligim edhe në kohën e Musait alayhis salam." Nuk përmendet se sa kohë, pra në argumentet fetare nuk përmenden se sa kohë të namazit kanë qenë obligim kohën e Musait alayhis salam. Mirë po, ka ajete kuranore që tregojnë se namazi ka qenë obligim. Pa marë parasysh sa kohë kryesorja ka qenë obligim. Andaj, Musaj a.s. me përvojën që kishte pra, me umetin e ti i tha se është vështir, 50, me një fjalë 50 janë shumë, është vështir që ti praktikojnë ato pra umeti ytë. Andaj, thamë se kjo është argument se ai cili ka përvojë me njerëzit nuk është i barabart me atë që nuk ka përvojë me njerëzit. Dhe se përvoja është një dituri e veçantë dhe rëndësishme. Dobija tjetër që e përmendin dietarët është se kjo ndodhi ishte prej sprovave të dyshimeve me të cilat sprovohen besimtarët. Ibn Kaimi rahimahullah thot, besimtari thot, shejtani e sprovon me dy lloj të sprovave. Zemra e besimtarit sprovohet me dy lloj të sprovave. Sprova e dyshimeve dhe sprova e epsheve. Andaj thot, ai i cili i kundërshton këto, sprovën e dyshimeve me dituri të thellë dhe me iman, dhe sprovën e epsheve me devotshmëri dhe takvallëk, ai i cili i kundërshton këto, thot e arrin gradën e imamllëkut në fe apo udhëheqësis në fe. Dhe kjo të regon që rëndësin që e ka pra edhe dituria po edhe devotshmëria për besimtarin, sepse shejtani po edhe pasuesit e ti nuk ngurojnë që të sjellin gjëra që janë të dyshimta, gjëra që ai i cili nuk ka dituri nuk ka mundësi që ti qartësohen. Andaj, në këtë rast, xhehli, po edhe mungesa e takvallëkut, apo devotshmërisë, mund të bëhet shkak që njeriu të del komplet prej feje. Që njeriu të del komplet prej feje, duke u mbjellur pra dyshimi në zemrën e ti. Sepse vezvesja prej shejtanit nuk të nxjerr prej feje. Mirë po, nëse zemra e pranon dyshimin, nëse dyshimi zën vend në zemrën e njerit, sa që ai nuk e kundërshton, po e pranon si realitet, edhe nëse nuk e shpreh me gojen e ti, ai me këtë vepër del prej feje së Allahut subhanahu wa taala. Dhe dyshimi i tillë, pra dyshimi i ngulitur në zemrë është prej cilësive
prej cilësive më të mëdha të munafikave. Ndërsa për besimtarët dhe të devotshmit, Allahu subhanahu wa taala thot se kur i godet një vezvese prej shejtanit, thot e përmendin Allahun dhe ju qartësohet çështja. Dhe dobija e fundit që përmendin dietarët është se kjo ndodhi ishte pastrimi i radhëve të besimtarëve. Pastrimi i radhëve dhe sprofër besimtarët në atë kohë dhe në kohrat që pasojnë. Që të vërtetohet dhe të ndahet ai që është i sinqert prej atyre që nuk janë të tillë. Sepse ai i cili është i sinqert dhe i devotshëm e ka shumë të lehtë pra që ta qartësoj këtë çështje dhe shumë çështje të cilët për njerëzit jo të devotshëm duken të vështira dhe të rënda për zemrat e tyre. Ai i cili ka devotshmëri, dituri dhe sinqeritet në Allahun subhanahu wa taala e ka shumë të lehtë që t'i kundërshtoj, sepse disa gjëra të fesë në shikim të parë ndoshta janë sprov për besimtarin dhe disa prej qafirave i përdorin si argument për ta kundërshtuar fejnë Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, me devotshmëri dhe me dituri këto gjëra qartësohen dhe këto dyshime largohen, sepse njeriu i mençur i sheh argumentet e shumta që vërtetojnë pra se Allahu subhanahu wa taala e ka zbritur Kur'anin famlart. Andaj këto gjëra siç tha Ebu Bekri radiallahu anhu, pra tha unë besoj se po i vjen shpallja për çdo nat. Andaj kjo është diçka shumë më e lehtë që ta besoj, sepse për Allahun subhanahu wa taala është shumë e lehtë. Ai cili ka krijuar këtë qiej, ai cili e krijoi njeriu, pse duhet të jetë rënd që ta transferoj njeriu prej një vendi në një vend tjetër? E sidomos disa gjëra që në atë kohë kanë qenë vështirë të përballohen, vetëm se me iman shumë të fuqishëm, në këtë kohë Allah subhanahu wa taala nga mëshira e tij na ka lehtësuar një gjë të tillë. Si që përmendëm se për këtë kohë ta mohosh udhtimin brenda një nate, udhtimin prej një distance si që është Mekja dhe Jerusalemi brenda një nate, ta mohosh në këtë kohë është budalaki. Sepse njeriu ka arrit që ta bëj një udhtim të tillë brenda një nate. Andaj pse duhet jetë e vështirë për Allahun subhanahu wa taala, për krijuesin e gjërave që ta bëj një gjë të tillë, kur ne si krijesa të dobta pra me dituri dhe me teknologji kemi arritur pra që ta bëjmë një udhtim të tillë brenda një nate. Dhe me kaq po e përfundojmë. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. بشير مبددا ليل الفنا والجهل حين تطاولت كفاه جاء البشير مبددا ليل الفنا والجهل حين تطاولت كفاه